Thot jam 26 vjeçar, jetoj vetëm me prindrit dhe me vëlla. Prindrit janë të shtyrë në mosh, vëllau është i smut, i paralizuar. Thot, unë shpesh herë kam oferta për martes, i refuzoj ato. Thot, dua të më këshilloni diçka, ju lutëm pra. Thot, sepse njerëzit tjerë shpesh herë më thonë ti e gabim, pse i refuzon ofertat për martes. Çfarë të them në këtë rast? Vërtet situatë e komplikuar, dy prind të nevojshëm për ndihmën e fëmijës së tyre. Në këtë rast, më shumë prioritet do të keshin ose obligim do të keshin djemt. Por ja që djali i tyre tash është i paralizuar dhe edhe ai ka nevojë për ndihmën e dikujt tjetër dhe motra tash bëhet në këtë rast kurban i gjendjes së tyre shëndetësore që kjo ti anuloj të mos i pranoj ti refuzoj ofertat për martesë ndonse tash është 26 vjeçare. Nëse ju përzgjedhni që të merrni vetëm me familjen, Allahu ju shpërbleft. Qëllim tepër fisnik, tepër i lartë, tepër i çmueshëm, besa shumë rrallë i dëgjuar në këto periudha kohore. Në anën tjetër, martesa i ka rendet e veta, e ka kohën e vetë, dhe ju jeni në kohë. Nuk mund të themi se jeni evonuar, por edhe nuk mund të themi se je ere e që nuk bën të kujdesni për këtë çështje. Martesa, motër nderuar, mund të jetë në kategori të ndryshme. Martesa mund të jetë farz për njeriu, kur ai ka nevojë për gjinin tjetër dhe i ka mundësitë e martesës, ai do të përshpejtoj. Martesa mund të jetë në të kundërtën e kësaj e ndaluar. Kur personi ka defekte shëndetësore, sa që me martesë mund të blokoj çiftin, mund të blokoj bashkëshortin apo bashkëshortën, dhe aq më tepër nëse ai e din gjendjen e tij por nuk e shfaq, martesa e tij është e ndaluar, edhe kur dihet se ai ndoshta nuk ka mundësi të i përballoj obligimet bashkëshortore martesore. Martesa mund të jetë e lejuar kur njeriu nuk i ka kushtet për të martu, ashtë e mira, por edhe nuk mund të thuhet se do të des nga uria nëse martohet. Pra, as nuk ka asgjë të sigurt, as nuk mund të ketë pra ndonjë rrezik e as pra shpresë. Por në esencë atë që unë e tejkalova me qëllim, e për tash po kthehem aty, martesa është sunnet, është e preferuar të bëhet. Edhe atëherë kur njeri është në gjendje ta mbizotrojë vetë veten, epshet e tij, egon e tij, dëshirat e tij, pasionet e tij. Edhe atëherë kur ai është i zoti vetë vetes, nëse i ka kushtet për martesë, duhet të martohet. Kjo vlen edhe për gjinin femërore, edhe për gjinin mashkullore. Flijimi që ju keni bërë dhe deri më tani për familje, vërtet është si që përmenda për të përshëndet dhe Allahu ju shpërblyft me të mira. Por duke e ditë se ju jeni femër dhe sot jeni në gjendje të dilë në ndihmë familjes prindërve të shtyrë në mosh, në aspektin e ushqimit të veshmbathjes, të pastrimit, të mirëmbajtjes, por do të kishit vështirë që këtë të bënit edhe në aspektin financiarë, sepse po dilnit me punu dikun, ata nuk mund t'i kryni këto tjerat, e të ralla e rastet, pra që dikush kur punon e mërë një pak, qashtë sa mund edhe ta paguaj një shërbëtor në shtëpi. Qëfar t'ju them unë? Unë sigurisht se duke ditë se nesër mund të vdesim prind, e ti qëtyhet mosha, e ke vështirë të gjesh ofertë të mirë për martesë, ju kësha sugjeruar që të martoheni, dhe ky sugjerim imi sigurisht edhe për shikuesit tash është me interes.
të kuptojnë, a thua val, pse hoq ka shlet, i thua një vajzë të martohet, e ajo t'ile prindrit në gjendje në qëfar ata janë. E, këtë nuk e thash, këtë të dytën. Por, kjo mund të nënkuptohet, e unë duhe me largu tash me fjalët e mia këtë që nënkuptohet. Pra, pranoje ofertën për martesë nga ndonjë djalë më adekuati që do të ishte për ty, por duke i spjegu gjendjen çfarë keti, duke u munduar që të gjeni kompromis që krahas detyrave bashkëshortore që të rëndojnë nesër, të kesh parasysh edhe detyrat ndaj prindërve, pra ai të ketë parasysh që nesër edhe ti të kujdesesh edhe për prindrit e tu. Kjo do të mund të duket absurde në vendin ton, në vendet tona, se ku ka mundësi burri me të lanë nesër ti me shku të familja, ata mi ushqymi veshmbath. Kjo është logjike mbrapsht të respektuar të lëshikus. Nëse do të ishte normale që një nuse e cila vjen në shtëpi të burrit dhe atë të gjenë babën dhe nënën e burrit dhe po imagjinojmë të njëjtën situatë dhe e gjenë një kunat të paralizuar, atëherë shtrohet pyetja, vëllai i tyre, i kunatit dhe djali i vjehrive, i këshyr ata javë përgadit ushqimin, veshmbathjen, kujdeset për pastërtinë e tyre apo nusja. Të gjithë këtë do të thonë nusja sigurisht. Madje, një djalë i tillë do t'i thuhej ti duhet sa më parë të martohesh se apeshe se s'po ka kush më ju bo hyzmet. Pra thjesht, është çorientim total prej parametrave fetar objektivi martesës. Objektivi martesës është devijuar komplet sepse gruaja nuk martohet për shërbim. Këtë leta di i madh e i vogël. Nëse gruaja i shërben dikuj, ka obligim t'i shërbej vetëm vetvetes. Si pas shumë dietarve, i shërben edhe burit dhe fëmijve. Dhe të tjerë që janë në radhë më së pari për t'i shërbyer është baba dhe nëna të vetë e jo baba dhe nëna të burit. Kështu që këtë që po e them kjo është fetare, pastër, por natyrisht do të ishte e parealizueshme nëse ti merr një burr në që jeton në një vend banim larg familjes tënde, larg babës tënde, nënës tënde, e vllajt tënd, jeton në qytet ndoshta krejt tjetër dhe udhëtimi jot do të ishte i pamundshëm, pra ti ke të drejtë të kujdesesh që të marrësh përbashkët një njeri i cili është afër vend banimit dhe ti me ca orë brenda ditës do të mund t'i kryesh obligimet edhe ndaj familjarëve tu, pra babës, nënës dhe vllajt, e edhe ndaj burrit që të martohesh vetëm e vetëm pra që as mos të flijohesh për hatër të prindve e as mos të jesin prind pa kujdes për shkak të interesit tënd për martesë. Kjo do të ishte më e mira dhe sigurisht këtë do ta ilustronim më shumë dhe më gjerë po të kishim kohën e mjaftuar dhe minutat të ishin në favor tonin, por neve që i kemi te kaluar edhe minutat e paraparë për emisionin sontëm, kështu që dham vetëm alternative që unë kisha preferuar ju të bëni, e ju dini gjendjen tuaj dhe situatën tuaj dhe vendosni për vetë vetën.